Jemi këtu me Kamela Islamaj, e cila këtë vit konkuron tek kënga magjike me këngën Në pasqyrë. Fillimisht, Kamela, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje të gjithëve. Përpara se të fillojmë me disa nga pyetjet tona edhe rreth këngës, duam ta dëgjojmë sigurisht. Patjetër, jam e gatshme gjithmonë. S'jo trekon ku po shkon, zemra ime rrugën ti më ndriçon. Vetja ime në lëndinën e dashuris, mbillmo me ty, frymoj me ty, të qelim të dy. Shumë bukur. Imagjinon në gjithë atë skenë si mund të dëgjohet. Me zor po pres në fakt, edhe më ka nipur këto emocionet e para, që unë zakonisht nuk shquhem për një njeri që ka emocione në skenë, po me qënë se kjo është hera ime parë në këngë magjike, mendoj që ka një tjetër pesh, plus unë jam me ullur në skenë dashurin time të parë që është pianoja, dhe është emocioni dyfisht, po me zor po pres. Si ishte momenti parë kur dëgjove këngën? Ishte interesante, sepse ne ullëm që të bënim diçka për këngën magjike dhe duke bërë brainstorming, duke marrë këngë të mia, këngë të Sergjos, këngë të reja, që do bëjmë, që s'do bëjmë. Sergjo më tregoi këtë këngën që e kishte bulzën gati prej fillimit, dhe gjithashtu Ori Kuçi që kishte bërë tekstin, kënga ishte relativisht e gatshme, po e pakënduar edhe mu desh që ta përshtasja në të gjitha anët e saj dhe në të gjitha komponentët e saj që edhe unë ta gjeja veten brenda. Kështu që në fillim isha pak skeptike sepse shumë ndryshe nga këngët që unë kam kënduar, pastaj nga dita në ditë sa vjen edhe rritet. Unë mendoj që kënga është kështu, vjen në rritje, sa më shumë ta dëgjosh, aq më shumë të pëlqen. Çfarë komentesh ke marrë deri tani? Jam shumë e lumtur dhe shumë e çuditur sepse ka pasur komente shumë të mira si për anën vizuale, ashtu pastaj edhe për këndimin, për tekstin, për interpretimin, dhe shumë njerëz më kanë thënë që ju ka ardhur si një ninull, dikush ka shkruar që në qoftë se Kamela do ishte siren dhe unë një pirat, do na kishte më gjepsur të gjithë, dhe më vjen shumë mirë sepse është pritur shumë mirë. Çfarë prit nga kënga magjike? Sigurisht përveç se fitoren që atë e aspiron çdo kush. Patjetër, domethënë sigurisht që fitoria do ishte, po themi, finalizimi dhe kulmi i të gjithës, po unë si fillim pritshmëritë e mia të para i kam arritur, sepse kënga është pëlqyer, është pritur mirë. Unë jam ndjerë shumë mirë në skenë deri tani dhe siç thash me zor po pres të ngjitem tek kënga magjike. Patjetër, po në mos jo fitore, një çmim të vogël do ta kisha dashur. Po sido që të jetë, për mua e rëndësishme është që si fillim të kënaqem vetë në skenë, të bëj një prezantim të denjë, të gjithë këtyre komponenteve përfaqësuese që po thoja, dhe pastaj çfarë do të vi, mirë se të vi. Kamela, çfarë i thua vetes në pasqyrë kur zgjohesh në mëngjes? Unë kam një batut në fakt për këtë, sepse kur jetoja dikur me motrën, e çmendja duke thënë mëngjes për mëngjes, më e bukur, më e mira, më e zgjuara, të gjitha të mbledhura në një njeri. Dhe këtë e thoja duke parë veten në pasqyrë. Dhe vazhdon? Her pas here po, jo për ditë, jo për mëngjes, po sigurisht unë ditën e filloj duke parë në pasqyrë dhe duke kënduar diçka. Së fundmi ka qenë kënga Në pasqyrë, e bën dhe lidhjen më mirë. Për çfarë mendohesh më shumë kur e sheh veten në pasqyrë? Për veshjen, për grimin, flokët? Unë nuk jam një njeri që grimohem, nuk më pëlqen shumë grimi, jam përgjithsisht shumë në natyral, në jetën time të përditshme sigurisht, se pastaj skena është tjetër gjë. Më pëlqen që të vishem, të mbahem. Më pëlqen që flokët jenë në rregull, pavarësisht se ka ditë të caktuara që nuk janë në rregull. Po nuk mendoj që nuk ka vajza apo djalë që ka ditë të caktuara që flokët nuk janë në rregull. Sigurisht gjëja e parë që më bjen që shoh, domethënë, është pamja, domethënë si do dukem sot, si do i mbaj flokët, çfarë do vesh, çfarë syzesh do vë, se edhe kjo është shumë e rëndësishme. Ke marrë kritika për këngën? Nuk kam marrë kritika për këngën. Kritikat e mia më të vazhdueshme janë sa shtrembrohet kjo dhe pse shtrembrohet kjo.
por me thënë të drejtën unë jam një njeri që nuk më prekin kritikat, përkundërzi më ndihmojnë që të eci sa më lart, edhe mundohem që të gjitha këto që më thuan ti vë në funksion të vetes, edhe nëse janë kritika që të qëndshme, i marr parasysh edhe mundohem që t'i rregulloj ato 2-3 gjëra të vogla. Po përgjithsisht kjo është ajo që më kritikojnë më shumë. Shtrembrimin dhe grimacat e mia në fytyrë që janë të tepërta. Dhe unë këto e kam përgjithsisht edhe në jetën e përditshme, sepse flas me shumë mimika, flas me duar, flas në këmbë mundësisht, nëse më jepet mundësia. Ku ke marrë më shumë reagime për këngën? Në YouTube, në rrjetet e tjera sociale? Më ka habitur reagimi dhe komentet pozitive që kanë qenë në YouTube, sepse duke qenë që unë kisha shumë kohë që kisha marrë një pauzë nga prezantimi i këngëve të mia të reja, edhe nuk e dija se si do pritej, kështu që në momentin që njerëzit kanë qenë shumë entuziast ndaj Në pasqyrë, patjetër që kjo më gëzon shumë. Përveç se në skenë, ku tjetër këndon? A ka një njeri që nuk këndon në dush, domethënë më thuaj ti, nëse ka, nuk e di Në shtëpi, në makinë? Sigurisht, në shtëpi këndoj shumë, po unë njëkohësisht jap edhe mësim, kështu që gjatë ditëve që jap mësim, këndoj pafundësisht një lloj me studentët e mi, pastaj njëkohësisht këndoj gjatë ditës në X Factor, por në shtëpia dhe para pianos time ngelen të preferuarat e mundshme. Përpara se të ngjitesh në skenë, a ke një objekt fatësjellës ose a ke një ritual, një rutinë që bën? Nuk kam, po përgjithsisht nëse ishe këngëtarët kanë gjëra të ndryshme që i ndihmojnë për të ngrohur zërin, kështu që ngjan si një spital i vogël çmendine nëse je në mes shumë këngëtarësh. Po përgjithsisht unë jam duke u marrë ose me frymarrje ose duke bërë lip roll që është Duke qenë se jemi në sezonin përpara festave të fundvitit, cilët njerëzve u bën dhurata? Përgjithsisht njerëzve të mi më të afër, domethënë familjes, sigurisht partnerit, që nuk e lëm asnjëherë më njanë, dhe shoqeve të mia të zemrës. Domethënë janë një grup jo shumë i madh, por dhe jo shumë i vogël në fund të ditës kur ti mendon shpenzimet që do bësh. Kështu që po familja ata janë më kryesorët për të cilët e vras mendjen më shumë, do thoya, se pastaj sigurisht këto janë gjëra shumë simbolike dhe duke qenë që ne kemi shumë vite në jetën e njëri tjetrit, qoftë me shoqet e ngushta apo sigurisht me familjen janë akoma dhe më shumë vite. Kështu që nga viti në vit unë mundohem që të jem sa më kreative dhe të ketë gjëra që të dhuroj dhurata që kanë një kuptim si për mua ashtu dhe për njerëzit që ja u bëj dhuratë. Një dhuratë të tillë? Cila është më e bukur ose ajo që mban më shumë për zemër? Po unë kam shumë në fakt, edhe përgjithsisht njerëzit duke më kanë bërë shumë dhurata se kam shumë. Edhe njerëzit duke ditur fiksimin tim, për shembull, unë kam një fiksim shumë të madh me syzet, kështu që shumë shpesh mua më bëjnë dhuratë syze. Po gjithashtu unë kam një dëshirë shumë të madhe për aksesor. Dhe aksesor janë shumë prej tyre. Për shembull, disa prej tyre i kam të vëna në përduar, i kam të vëna në përvesh, i kam të vëna në përfytyrë. Kështu që po, edhe mundohem që ti vë në funksion çdo ditë edhe të mundohem të përshtas me outfitin, me moodin, me të gjitha. Cila është mikesha që beson më shumë dhe që mund të ndash sekrete? Kam 3 në fakt. Kam 4 në fakt, se harrova. I ndake goxha sekrete, nuk shumë sekret. Harrova njëri më të afërt. E para dhe më e rëndësishme nga të gjitha është motra, që pavarësisht është motra ime, ne jemi shumë shoqe bashkë dhe çdo gjë e ndajmë të dyja bashkë. Janë 2 shoqet e mia të ngushta, të cilat ne kemi dhe një grup në WhatsApp, kështu që mendoj që kushdo që rastësisht mund të futet ai grupi, mund të na çonte në burg të trejave. Dhe njëkohësisht e katërta është Orgesa, e cila është këngëtarja e famshme Orgesa Zaim. Dhe mendoj që dhe nëse dikush do futet te çatet tona, do gjente vetën në sikletë. A mund të na zbulosh një sekret, një prej këtyre sekreteve? Absolutisht jo, se më duhet pastaj të vras. Kështu që Okej, që kanë goxha sekrete.
Gjithmonë stil, aksesori yt më i zakonshëm kanë qenë syzet. Afërsisht sa palë syze ke në dollap? Ja, duke menduar, domethënë nuk po numëroj ato që kam bërë dhurat, sepse her pas here unë i mbaj syzet dhe pastaj ja u dhuroj njerëzve që ndoshta e kanë shprehur shpeshherë sa të bukura janë ose. Po për momentin numëroj 72 palë syze në shtëpi. Stilin tënd pak a shumë e përkufizon me marka të shtrenjta apo me veshje me gjëra të veçanta, me detaje? Unë, domethënë sigurisht kur i kam mundësit, kam marka të shtrenjta, po unë mendoj që markat e shtrenjta nuk janë ato që të bëjnë me se s'bën njëri me stil, por mendoj që ato që ti gjendesh mirë, domethënë unë shkoj dhe gjej gjithmonë gjërat e veçanta, qoftë edhe në brende shumë të përhapura dhe shumë relativisht të lira, domethënë, por gjithashtu sa herë më jepet mundësia dhe kudo që shkoj, gjej këto, gjymoj gjithmonë dyqanet e veçanta që kanë gjëra të lezetshme që unë mendoj që janë të lezetshme. Shpeshherë kjo kritikohet, po nuk më intereson shumë se pra që kosa unë ndihem mirë dhe ndihem mirë para pasqyrës, mendoj që ja ka arritur qëllimin edhe veshja. Mund të themi sa ka qenë vlera më e madhe për shkakun që ke shpenzuar për diçka? Po nuk e di, ajo është, domethënë unë si fillim shpenzimin më të madh e bëj për syzet dhe për këpucët. Syzet nuk shkoj asnjëherë te ato syzet shumë luxury që të mos të justifikoj, se në fund të ditës ne jetojmë në Shqipëri dhe të gjërat janë relativisht të qarta për çdo që bën shpenzime. Por një shifër të caktuar nuk e di. Kam disa kostume që janë të shtrenjta dhe me marka relativisht luksoze, po nuk e mbaj mend tani se mundohem gjithmonë që të gjymoj uljet. Kështu që nëse do ishin në çmimin e plot, do ishte një problem, po kur nuk janë në çmimin e plot, është shumë mirë. Si ke raportet me blerjet? Unë jam një shopaholic dhe në dollapin tim kam gjëra që i kam bler ndoshta edhe para 2 vjetëve dhe janë akoma me etiketë dhe në momentet e caktuara ja gjej funksionin, i gjej momentin kur mund t'i vesh, kur s'mund t'i vesh, sikundër kam gjëra që i kam bler shumë lirë dhe i vesh shumë shpesh. Kështu që varet nga ndjesia. Pendohesh ndonjëherë për këto blerjet që më pas nuk i përdor veshjet? Jo, se unë kam një natyrë që ja gjej vendin çdo gjë, ja gjej mundësinë për ta futur në funksion çdo lloj qoftë veshje, qoftë aksesor, qoftë këpucë të çuditshme dhe shpeshherë duke qenë që kam një këmbë goxha të madhe, një numër këmbë goxha të madhe, përfundet duke bler të çunat. Dhe kur i ble në fillim, njerëzit thonë që ke këto. Pastaj kur i kombinoj dhe i vesh, pse kishim menduar kështu. Po blerja më e lirë ose ajo që ke shpenzuar më pak, por që të ka hyrë shumë në punë? Patjetër. Atë e kam bërë kështu, laj thaj nuk më duket sikur nuk e heq ndonjëherë. Është një Golf që është komplet tyli, see-through, edhe e kam bler, mendoj duhet ta kem bler 900 lekë të reja. Dhe është një nga ato gjërat që mund ta kombinoj dhe mund ta vesh me çdo lloj gjëje, si me një fustan super të bukur, elegant të mbrëmjeje, ashtu edhe poshtë një kostumi ose e gjej gjithmonë mundësinë se si ta fus në lojë Golfin tim të dashur të zi. Dhe në fund të ditës, përpara se të flesh, çfarë i thua kamelës në pasqyrë? Në fund të ditës unë nuk shifem në pasqyrë, edhe dhe më bët t'i largë duke me zëmbluar se jam gati në gjumë. Po patjetër bëj një rezume të gjithë ditës dhe sa jam bravo, ja dole dhe sot. Kamela, shumë faleminderit për këtë intervistë për lexuesit dhe shikuesit e revistës Bordeaux dhe të urojmë shumë suksesa. Faleminderit shumë, ishte një kënaqësi shumë e madhe dhe faleminderit shumë për ftesën.